Juli, do doja ta nisja me ty. Pse e kishe të nevojshme që të vendosje pikat mbi i, si që quajt e ti? Jo, u vendosin pikat mbi i. Të shtyra nga ty? Po, sigurisht, po e para ka një gjë që unë e kam bindja te dhe e kam thënë gjithmonë që unë këto të dy i shof si lojtar, të veçant, të ndar nga njëri tjetri. Dhe të parë si tillë, me qenë se zotëria në fjalë më konsideron si të futur në mes, atëherë unë them, të lutem, atëherë unë them që po, vajza është lojtare më e fortë se sa ky, dhe këtë kam drejt ta them. Dhe e kam bërë qartë 1 milion herë, se ky do të viktimizohet tani sigur unë futem mes. E ke bërë përpara se njërë, përpara se ne të ndaqim, e ke bërë. E ke bërë përpara. E ke bërë përpara. Të lutem o Romeo, pak e ke bërë përpara. Televizive, lutem se je edhe. Ja ke ti ke 20 vjet televizion. Po pra ke 20 vjet, hy mes shifteve, 20 vjet televizion. Nuk di farën kuptimin e ndjenjave të tyre. Këta u plakshin bashkët, po kur këta deklarojnë ndarje, kur këta e shohin veten si dy lojtar, përballë meje, të justifikon kjo gjë. Unë do të shoh si lojtar. Të justifikon kjo gjë. Dhe gjitha kjo justifikon kjo gjë. Po pushoj herë më burr. Po pushoj më burr, s'ka të fjalë, na ke edukat, na ke kulturë. Nuk duhet të pushoj. Po respekto formatin që je brenda këtu. Respekto formatin. Hajde, hajde, fol. Dhe për sa kohë këta deklarohen të ndarë, unë i shoh si lojtar dhe do futem, sigurisht që do komentoj çdo gjë që është në shtëpi. Edhe për faktin që e gjithë kjo ngjarje ka nisur me emrin tim. E gjithë kjo ngjarje ka nisur para 20 ditëve me emrin tim aty brenda. Tani, në qoftë se këta të dy kanë vendosur të rrinë bashkë, rrinë bashkë, po në qoftë se këta janë të ndarë, mos më intereson fare. Këta të dy kanë dalë për bashkë. Juli, një nga argumentet që Romeo kishte gjatë këtyre ditëve mbas takimit ton të së shtunës, ishte nëse unë jam i dobët vetëm, çfarë interesi kam që të ndahem nga hedhja? Nuk do ishte në interes timin që të qëndroja më gjithë. Ky s'ka asnjë interes të ndahet për shkak të lojës. Po ti thuaj që ndarjen ka ardhur si pasojë e hedhjes, se në fakt ne nuk e kemi lexuar ashtu në dy takime. Se di fare pse ka ndarja këtyre, unë nuk e kam komentuar ndarjen e tyre. Po e kemi diskutuar në mbrëmje. Unë kam thënë që e vetëm ajo vajza më ka thënë që është e ndarë dhe e ka thënë sy gjithve. E ka thënë dy herë tek mua. Si ku mua, si ku po çapo fjalë. Je në mes të dy njerëzve, merr fjalën, merr fjalën ti dhe flet për dy njerëz. Nuk më intereson fare andana bashkëta. Flet për dy njerëz si kanë ndjenja për njëri tjetrin. Ne kupton sa u lojtar. Janë dy lojtar të veçantë. Dhe për sa i përket lojës, un futem. Por as të duhet ty. A duhen as duhet ty. Nuk më intereson fare. 42 vjeç, artist i madh, s'të duhet ty ora. Respekt për formatin. Nuk mund të krijosh një. Dua të flas me ty, nuk mund të krijosh një situatë tënde. Kjo të duhet, të duhet kjo gjë, atë duhet. Atë duhet, atë duhet, atë duhet. Se punon ty. Kam kapë sa të goj ty. Po lere mos më frek me këto mua punon këtu. Tani edhe një herë. Show radhës pse se andahen na bashkon mus më intereson. Për mua janë dy lojtarë të veçantë. Kan ardhur veç e veç dhe sot janë prapë veç e veç. Dhe un do ta luftoj këtë histori për shkak se janë lojtarë përballë tyre. Kë histori? Për kë histori? Historinë e lojtarë apo historinë e dashurisë? Kë histori? Se ngjete Lloce. Lloce prap, Lloce. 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 Un kam bër. Çfarë bën? Po ti ktheni, po ta ktheni kokën mbrapa. Meqense po hyni kësaj historie sa s'm takon fare, po ta ktheni kokën mbrapa. E kam ndihmuar këtë lidhje. Qytë Romeo Julieta, qyt me çdo gjë, me çdo gjë. Momenti që vajza thot, po më vëlla, jemi të ndar. Atë ta dyën dy lojtarë përballë me. Çfarë merresh? Çfarë bën? Bëj se hir. Me çfarë merresh? Doni që të bëj se hir. Ora e kupton. Jo, more, po do të marrim leje ty. Unë do të them çfarë të dua. Do të marrim leje ty. Ora na falo Juli. Të gjithë shikoj, të gjithë do merrni leje të Juli. Të gjithë ju. Okej. Do merrni leje të Juli, okej. Romeo. Po. Ti do të flasësh tash. Është ti nuk do flasësh. Pse është situata kaq e shqetësuar nga ana jote kur njëri nga banorët brenda shtëpisë komenton mbi dy lojtarë të cilët gjithashtu i ka konkurent, po, mbi dy njerëz të cilët janë të ngjashëm edhe me çiftet e tjera aty brenda, dhe Juli nuk ka kursyer asnjë çift tjetër, nuk është se është ndalur për të komentuar meritonin dhe Ilisën, është ndar si urdhë? E ka në tip do të thuash, Juli. Jo, nuk e ka në tip, po të them që pse shqetësohesh ti që një konkurent i barabart me ty, me një gar, komenton diçka që ndodh brenda shtëpisë, sepse fjalia që nëse ti e ke një moment Juli, qetëso më ia do jeta ime, qetëso. Nëse ti e ke kaq të rëndësishme lidhjen tënde romantike me Heidin, atëherë siç të thot Juli, mund të dalësh nga shtëpia dhe të vazhdoni lidhjen romantike. Okej, shumë mirë. A mund të përgjigjem?
Janë disa gjëra Ledion që mendoj se janë për te i lojës tu. Kur bëhet fjalë për ndjenja, kur e shef tjetrin që është i prekur. Kush e vendos çfarë është për te i lojës? Po unë e vendos më jo pra se. Unë orë mendimi im i vendos ky ndjenja. Sa lini më orë mendimi im. Dua të telefon. Se mendimi im. Po nuk ja del dot po fole. I vendos Romeo ndjenja. Vendos ku ku është lojë kur të lojë të flasim. Po jo pse s'do e lek të të vendosi këtu. Mendimi im tani është se ka të tjerë shtria këtu se Romeo Juli është prekur. Dhe kur Juli është prekur, ka qenë unë ai që kam shkuar e kam përçafuar dhe kam përçafuar gjëra. Po, shkej përçafuar ti fare. Por Juli ka thënë shko buar ndele çaj. Dhe kjo se tushme nga një 42 vjeçar, nga një artist do ti. Nga një artist që unë realisht jam rritur me atë dhe kam respekt për atë, por ai nuk njeh norma, nuk njeh respekt. Jo, Romeo, Romeo. Kush i vendos? Dakor, dakor. Kush i vendos? Ti e vendos kështu, por po të kujtoj, po të kujtoj që në dasmën mes Meritonit dhe Ilnisës, ishe ai ti që the që unë nuk të celebroj dot me mënyrën se si erdhën gjëra. Që do të thotë, në një kuptim ndikove në raportin e tyre. Jo, nuk ndikova, jo, absolutisht, sepse nuk është ndikim ky. Ishte ngritja e dorës, i bën vet ky dhe kur i bën tjetër do të thotë, nuk lot si ty unë përgjigjem vet ose më ai më qetëso. Nuk do të lësh, s'mle. Flas mi ty, s'e ka problem, nuk do të lë, nuk do të lë, se s'le njëri. Në momentin e dasmës së Meritonit, unë u preka te ngritja e dorës sepse njëri ngrita dorën për Bardhin dhe pastaj më pas për Meritonin dhe më pas ajo u përdor për mos ftuar Sarën dhe ne kemi diskutuar bashk dhe Bardhi nuk do të vinte nëse Sara nuk do të vinte dhe unë për këto preka dhe thash nuk mund t'i celebroj. Kjo është historia dhe nuk ka lidhje fare me historinë time, Heidi dhe Julit. Po. Kjo është historia. Nuk është në të njëjtën, nuk flasim, nuk po flasim për të njëjtën gjë. Okej, nëse e thua ti. Po, nëse unë mor unë po e them se kush do të thotë. Unë e ndjej, unë e mendoj, unë e them, unë jam Romeo. Dhe në momentin që Juli, unë i them Julit, të lutem, më respekto dhe mos e prek këtë gjë. Po më respekto. Të prek lojën. Më respekto. Jo flasim, për lojën nuk të respektoj fare. Po tani për lojën të respektoj fare. Nuk është loj. O, për lojën nuk të respektoj fare. Nuk ka qenë ndjenja të kam dëmuar. Nuk është me atë jam kam dëmuar o njerëz. Më fort se kishte ti apo do të nuk është më loj, nuk është loj. Kjo gjë nuk është loj. Po është si është nga ty, është nga ty. Si është loj? Me atë jam më fort, pa atë jam si nuk është loj. Pa atë jam i dobët. Ore një jemi loj. Pa atë jam i dobët. As loj kjo. Nëse do ishte loj do isha me atë. Nëse do ishte loj do isha Lotë e prapë, kontradiktor. E kuptova, Dima, qetësohemi pak dhe e kalon minutën një moment, Juli, po duhet i japim kohën të gjithëve. E shoh Heidin me Nurin e saj të pas ndarjes dhe nuk e di, po më duket sikur po shikoj një skenë të Helenës së Trojës, varianti Big Brother, kur ku diun, dy Paridi dhe Menelaun zien me njëri tjetrin, kush e kush të marrë ty. Tani ajo që unë nuk dim nga ty, është ti, a je me këndvështrimin e Romeos që një lidhje e krijuar brenda shtëpisë nuk duhet të preket? Apo je me këndvështrimin që nëse raporti ndodh aty brenda dhe juve bisedoni, sepse kujtoj këtu që raporti yt me Julin nuk ka qenë një raport siç është i yti me Rozën, po them kot. Ka qenë një raport shumë i afërt. Juve konfidoheshit ke njëri tjetrit, keni pasur vlerësim viceversa për njëri tjetrin, që do thotë në momentin unë me Julin. Po. Nuk po flasim për 20 ditët e fundit, po flasim për 30 ditët e para të formatit. Atëherë, e para punës unë po flas për këtë situatën e fundit që ta qartësojmë. Këto të dy kanë pas probleme me njëri tjetrin dhe unë nuk kam dash asnjëherë me u fut tek situata tyre dy njerëzve. Në momentin që më fusin, aty unë pasaj jap një vlerësim. Nuk të fusin, të futi Romeo, pse ti nuk e mbron Romeo në bisedat që ti bën me Julin, jo, në bisedat që ti bën me banorët e tjerë të shtëpisë. Jo, situata, jo tek situatë të gjitha situatat kanë qenë të tilla. Dgjoj, nëse ju të dy nuk doni të thoni gjërat ashtu siç janë, i them unë, nuk është problem. Ulurase dhe unë si ju, se nuk arrit ulurase ju të dy. Po mos ulurisi, mos ulurisi. Mos ulurisi do bëhemi egër, sinqerisht. Të lutem, nxirre Ndire bishën brënda të Heidi, se nuk i diret për para atyre të dyve. Shumë e egrë. Atyre të dyve. Sigurisht. Tani,
Unë gjatë kam qenë në një situatë absolutisht konfuze përsa i përket marrëdhënies time, sepse unë, Mrena, nuk po luaj fare në asnjë lloj forme këtu. Edhe jam munduar gjithë të ditë, në fakt, me rregullu marrëdhënien time me Romeo. Ky ka qenë fokusi im, troç muhabeti, troç. Tani, del nga ana tjetër, Juli, që unë kam dashur me u riafru dhe kam dashur me rihap tema të përbashkëta siçi holla gishtin këtit për punën e komenteve. Edhe Juli edhe një herë e raportoi emrin tim po me Romeos, duke më thënë gjithkohës, gjatë gjithkohës u futë lidhja. O Juli, ty si duhet të shohja? Duhet të shohja si lojtare Ili apo duhet të shohja si e dashura e Romeos? Po le, po tash. Ai e ndar më çfarë lidhje ka? Jo, jo, një moment, një moment. Nëse do të ndar më çfarë lidhje ka? Shiko, shiko, po të jap të drejtë o Jul, do po çetso. Më dëgjoj një moment. Më dëgjoj një moment. Këtë thuj ti. Lidhur me këtë që sapo the, Juli dhe kushdo tjetër aty brenda, si duhet të të shoh ty? Duhet të të shoh si lojtare të Big Brother apo si e dashura e Romeos? Absolutisht si lojtare dhe unë. Po atëherë pse duhet të mërzitet Romeo kaq shumë kur Juli komenton jo lojën tënde? Po sepse mërzitesh ti me Julin, Romeo do bëj ti komentoj loja. E them që Juli ka ndërhyrë dhe na mua të paktën, ma ka bë kokën kaq për këtë situatë, duke u fut mes te kjo gjë dhe mos më vit më unë e kam te Juli kur vjen më thot unë kam xhan, unë të duan, kam besim te ty, duke rak kësaj gjë, duke thënë atë, duke e përdor, kupton imazhin tim. Ashtu ka dalë, si kur Meira Romeos. Ashtu ka dalë, se e ke thënë ti, e ndarë më njëri. Po kja arti e ke thënë, e ndarë më njëri. E ke bo, po pra po si lojtarë, e ke bo dhe para ndarjes. Po qëni dhe ka me ndarjen kjo? Qëni dhe ka me qiftin kjo, mor? Kur të kje lojtarë, këshu, je lojtarë, këshu? Qëni dhe ka, më bërë? Unë kam pas konfuzion total me marrëdhënie me Romeo, për është diçka që kam shku dhe e kam qartësu me zor, edhe ne të dy jemi tani me vërtet të ndarë totalisht. Edhe unë jam lojtare. Po më shqyqy që e ta, sepse duhet të pranojmë këtë gjë. Hidi, kjo sqarimi juaj, se do qoftë ka ardhur në bas këti diskutimi të fort që ndodhi, sepse para ati diskutimi, dhe madje edhe gjatë ati diskutimi, ti në asnjë moment nuk reagove si lojtare për të folur mbi Romeon. Dhe kjo gjithashtu ka bërë përshtypje, sepse në fund të ditës, nëse ju të dy, nga e shtuna, madje edhe nga e Marta, keni qenë të ndarë, pavarësisht se mund të keni qenë të lënduar, pavarësisht se mund të keni patur kohën tuaj për ta procesuar gjën, kur e dini se për çfarë keni hyrë aty brenda dhe e ndanin shapin nga sheqeri, më dukej sikur ti e ndan shapin nga sheqeri në kohën më të fundit fare. Pra të gjithë e bëjnë gjën dhe ti prec, ku di unë, 7 sahat me nda mendjen. Dhe këtë nuk e kuptojmë se e bën. Kam bo gabim, Ledion. Kaq, kam bo gabim sepse nga që kam djenjë për Romeon edhe gabimi është nga dy anët. Nuk arri do të ndaj se kjo ka qenë thjesht kjo edhe tashi janë qartësu gjërat, më vjen keq nëse kam bo konfuzion. Atëre, sot që e ke ndarë mendjen, komentit të Julit që ti e lojtare më e fort se Romeo, si i përgjigjesh? Nuk e mendoj këtë, nuk e mendoj këtë. Mendon se Romeo është më i fort se ty? Kurse unë e besoj këtë. Jo, nuk e di, nuk kam informacion, nuk e di. Kurse unë e besoj këtë. Unë mendoj që Romeo është shumë i fort edhe vetën time e mendoj të fort, me thamë drejtën. Oke, edhe një pyetje tjetër për para se të shkoj të opinionistët. Edi, a ishte një lloj le themi, thirrje, mendjeje, komentet anonime që u bën, njëri nga komentet komenton të lojën tënde brënda shpisë vlajt mati, ke thënë aty që unë e di se si mund të interpretohet kjo loj gjeje që unë kam dërtuar edhe këtu dhe duat të dalë nga kjo, është kshu apo jo? Po, është vërtet, dhe më thënë nga që kam pas probleme tek Grande Fratello në me një si tip marrëdhënie, po nuk e quaj as ashtu, edhe është normale që më prek ai lloj komenti faktikisht, por atë e kam zgjidhur dhe okay. Do doja të kisha pak komentet e Arbi Dorit, Arbi po nis me ty, si e komenton për hir të vërtetës, domethënë në 3 vite gjithmonë historit në çift janë komentuar, janë dhënë mendime. Madje ka pasur nga ata banorë brenda shtëpisë që kanë qenë dhe kundër të deklaruar dhe në fund të ditës ky ka qenë mendimi i personit në fjalë. Por ama,
kemi pas raste që lidhjet janë prishur, ashtu siç kemi pas raste që dashuria ka qenë shumë e fortë dhe ka mbijetuar. Por ndonjëherë nuk duhet ta kërkojmë të të tjerët, por duhet ta kërkojmë të vetja. Dhe në këtë rast për mua Juli është koherent, e ka thënë edhe herë tjera më përpara, që Heidi është lojtar e fortë. Nuk e kuptoj ç'është kjo. Përshtypja. Po ai është ai është më të dobët moral. Ai është dhe lojtar brenda shtëpisë. Ah, ok. Janë ca gjëra që shkojnë për te lojës. Është lojtar. Siç e kemi diskutuar edhe në studio me këtu. Mund të jenë për ty, po s'janë për atë. Ai do me fitu Big Brotherin, do me afru një njerëz afër vetes. Ka mendimin tim, ç'ta them. Po, sigurt. Sigurt ta. Sigurt ta thoj edhe unë mendimin tim. Po, patjetër, me kënaqësi. Pra, unë mendoj që është krejt normale që brenda shtëpisë Big Brotherit, Juli, të paktën me ato gjëra që ka thonë, është krejt normale, është mendimi i tij. Askush nuk mund ta pengojë një njerëz që të shprehë mendimin e tij në raport me një marrëdhënie brenda shtëpisë. Ktu jemi Big Brother. Siç komentohet brenda, komentohet jashtë. Ka përdorur. Më fal. Është vërtet. E ka komentuar, e ka komentuar Juli. Është vërtet. Gabini është jo. Ka përdorur. E ka komentuar apo e ka përdorur Juli? Dhe kjo mund të jetë një gjë shumë e ulët. Po kjo është një gjë që shikon publiku. Po është publiku që megjithëse ajo që duhet të thënë është që nuk është komentuar të paktën nga aq sa kemi parë dhe shohim 24 orë në 24 në asnjë moment nga Juli marrëdhënia e çiftit është komentuar. Po, janë parë si fuqia e secilit si lojtar. Po, dhe kjo e ka thënë duhet të strehuar. Ndonjëherë harrohet. E ka thënë edhe herë të tjera bashk loja me marrëdhënien. Nuk komenti është përdorimi. Dhe herë të tjera. Është përdorimi. Nuk është hera e parë që e thënë. Këtë gjë e ka thënë, ne kam dëgjuar unë paktën 2-3 herë që ka thënë. Që mendoj që Heidi është lojtare më e fortë se Romeo, Romeo është lojtar i dobët. E ka thënë disa herë. Morën vesë, jam i dobët, do të iki, do të doni tiki. Jo, më mos ikë, vesë të dobët. Morën vesë. Nëse Romeo ti ikën, sepse Juli mendon që je lojtar i dobët, atëherë je vërtet i dobët. Po jo, jo, po nuk... Pa pa tjetër. Po më vjen keq që... E po tani... E po tani... Gjeli, ju ngeli në goj. Ju ngeli Romeo në goj. Këtyre vjen në gjesi në darë. Pa, pa, më vjen në... Dhe unë nuk po them komentin, po flas për përdorimin. I ka shpia se i dobë. Po flas për përdorimin. I ka shpia se i dobë. Qa nuk kuptohet ku? Mos ta bëj viktime. Nuk ka të drejtë nuk dokumentoj. Mos bëj viktime se i gjithë këtë djarë, mos bëj viktime. Mos bëj viktime mëse ti e ke përdorë vetë këtë gjithë. Jo dhe shë duke i rënë Gracianos i lutë shë hejti, bjeri qikë. Meru qik me Graciano, do okay, shpirit, meru qik. Unë e shikoj që Juli nuk ka fuqi të flasi vetëm, edhe i duen njerëzit e tjerë. Pa tjetër e kuptoj. Unë nuk e kam të komenti që ka për Juli, unë e kam të këpërdorimi, që i ka për kësaj mardhënje për të arritu të këmua, dhe pik, dhe pik, dhe pik. Ok, nuk e dite për nëse e mbarove. Jo, se mbarova, më vjen kishë nuk them... Situata është nxjetë pasionante. Më vjen keq që nuk them dot gjëra siç i kanë qejf vanorët, por do t'i them ashtu siç i mendoj unë. Patjetër, patjetër. Komenti im mbi këtë situatë ishte gjithmonë për situatën dhe unë e kam parë që Juli ka trajtuar si dy lojtarë. Pra, mendoj që është krejt e drejta e ti që të komentoj lojën e dy banorëve brenda shtëpisë, sepse shumë shpejt mund të vijë një moment që banorët brenda shtëpisë tonë disi shpuna po. Kjo është shumë intime, as ju studio mos e komentoni, edhe unë po morë orin, po i futim i valer këtu dhe po ikim se... Tani, mos komentoj këtu, mos komentoj e i... Po jo për dorë, apo them prapë, qa nuk kuptoni të këtë gjëja, mo? Ori, e kupton ti këtë gjën që thotë Romeo? Kure gjoni nuk e për dorë, mo? Ri, ori, ri, Ledion, unë e kam... Ka thënë që është dhe lojtare e fort. Unë e kam shprehur dhe më parë që në fakt teksa kam pritur që të shihja lojën e Romeo, strategjinë apo mënyrën se si ai do të pozicionoj në lojën e tij përballë gjithë banorëve të tjerë shtëpisë, në fakt Romeo më bindi të paktën mua për të kundërtën. Ai nuk po luan brenda shtëpisë, ai është Romeo, është kështu, është i ndjeshëm, është sensitiv, i merr gjërat personale, preket për gjërat që i thon, preket për situatat që ndodhin dhe në këtë linjë ja kuptoi edhe atë argumentin që përdor her pas here që ti po më prek mua në diçka që më dhëmb apo ti këtë gjën e ke personale me mua sepse ai kështu e konsideron të gjithë qendrimin brenda shtëpisë së Big Brotherit dhe lojën që po bën. Pra ti thua që Juli vëgishti në plag vazhdimisht në një plag që di. Nuk po them që Juli vëgishti në plag. Juli është në rregull me lojën që po bën si të gjithë banorët e tjerë që do merren me çdo gjë që ndodh aty brenda dhe do ta bëjnë çimën trasare që t'i japet. A ke një sugjerim për Romeo në këtë pikë atëherë? Që nëse kjo është linja që ai ka zgjedhur, minimalisht të jetë ai disi më i bindshëm dhe konsistent, sepse nuk mund të pretendoj që banorët e tjerë mos t'ia përdorin, sepse ata nëse dallojnë që ai ka një pikë dobët, aty do t'i bien dhe më shumë, kështu që ti mund të duash të jesh i sinqert, po
ndërkohë ekspozon dhe dobësitë tua që deri më tani, me sa un kuptoj, kështu janë lexuar nga banorët e tjerë si dobësi. Dhe për mua absolutisht që Juli, ndoshta dhe Romeo, se të dy i vum në pikpyetje edhe herën e parë, po të paktën Juli pa diskutim që bashkë me banorët e tjerë po e godasin Romeon në një formë që mua për shembull nuk më pëlqen, se un jam i goc me adrenalin dinamike që përgjithsisht me partnerin tim jam ajo që bërtet në tavolinë. Dhe nëse do të them dikush do tentonte të vinë me partnerin tim në pozicion që ti je më i dobët se kjo, se kjo bërtet më shumë se ty apo ku di unë e thot më fort argumentin e saj, pras më s'më qendron. Do të them, Heidi dhe Romeo të dy bashk nuk janë më të fortë si çift se Romeo është më i dobët. Të dy bashk janë më të fortë si çift se i shtojnë vlera njëri tjetrit për mendimin. Meqenëse ra fjala te kjo, Heidi, një pyetje finale për ty. A e mendon ndonjëherë që atë që thot Juli për ty, që ti je lojtare më e fortë se Romeo, në fakt, nuk është e vërtet, se sa është një makinacion i ti, duke qenë se gjithashtu ti dyshove që pyetjen e Grande Fratellos e kishte bërë Juli, pavarësisht se sa ai e mohoi pyetjet tan anonime, as ne nuk e dim, nëse ndonjëri zotohet që i ka bërë ai pyetjet, okay, po ne nuk do ta marrim vesh kurrë se të kujt janë ato komente që u shfaqën në video wall. Jo, faktikisht nuk pikërisht. Pra, e beson Julin apo jo? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj, unë mendoj. Po e thot për loj thua? Ai absolutisht, po nuk është se e them unë, ma ka pranuar shumë herë sepse unë flas me Julin edhe kur bëj debate dhe. Domethënë nuk e mendoj që ti je më e fortë se Romeo? Jo, unë them që. Sa te po të pyet? Unë mendoj. Atë po të pyet, a mendoj unë vërtet? Unë mendoj që ti mendon vetëm për lojën dhe nuk jeni i drejtë për drejtë. Jo, po të pyet, kur them që je më e fortë se Romeo, beson te apo të kundërtën? Jo, mendoj që e mendon. Po, e mendoj, e kam bindje, di. E kam bindje. I bindje që nuk është e imja për shembull, po është e ti, okay. Po, është e imja, s'ka rëndësi. Vazhdo. Gjithsesi, këtë mendimin ishte a e beson apo jo? Mendimin e ti, nëse ta bën grov, domethënë, siç i thonin 15 herë, tash i dyshimi që don me radh diku tjetër edhe më vjen. Okay. Sepse nëse unë vimet, bo një bisedë me dy dhe po i largohem asaj gjëje, pse do ma thush 25 herë, kur edhe mua më dhem? Sepse do të shëllë mua. Atëherë do të luam, do të bish diku tjetër, do të luam. E në shumë dakord, shumë mirë, vazhdo. Një gjë shumë shkurt, se më pëlqeu edhe Heidi tani në arsye tim. Në fakt, nuk e kam dëgjuar Julin që ta mbroj me kaq shumë bindje të qenurit më i fortë se tjetri në dy çiftet e tjera, për shkak të Bardhi me Sarën apo te Ilnisa Meriton. Kështu që Juli po e përdor për strategji loje që Heidi është më e fortë, që Heidi është më e fortë, okay. Po do t'i bjerë çik dritarës. Arber, një pyetje. Pastaj nga pyetje. Po, për Heidin. Po, për Heidin, prapë. Po. Okej. Okay. Se un kshu e kam, domethënë. Konferenca stampa Heidi sonte. O Heidi, doja të pyesja në këtë pikë të lojës, cili mendon ti po dua emër? Cili mendon ti se është më i forti brenda lojës? Ti, Romeo apo Juli? Un. Nuk më në serë. Nuk më në serë. Më fajn, bravo. E të mendosh? Që sa prime u dëshën për të katër. Të përgjigje katër. Si e vonë shpreh për të shija vazhdim. Atëre ridigjohemi prap pas katër primers se kush e di ç'do ketë ndryshuar deri atë. Okej. Okay. Jemi pak shtrënguar me kohën. E kemi klipin apo nuk e kemi? Do të diskutojmë? Do të diskutojmë. Okej. Okay. Jemi pak shtrënguar me kohën, kështu që klipin në vazhdim do doja që ta komentonim shpejt me ritëm të lartë.